Porosi të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Nga kjo porosi, mësojmë se sunetet e rëndomta dhe namazet e tjera na file duhet të falen në shtëpi. Prej Ebu Dherrit, transmetohet se pejgamberi alaihi salam ka thënë: O njerëz, faluni në shtëpi tuaja, nga se namazi në shtëpi është më i pranuar dhe më i vlefshëm për pos farzve, sepse farzet është më mirë të falen në xhami. Transmeton Daremiu.